Ushtrimi 8. Gjeni vlerën e parametrit M, që funksioni më poshtëm të jetë i vazhdueshëm në pikën x bares me 2. Një funksion, kemi thënë, është i vazhdueshëm në pikën x bares me A, në qoftë se plotëson 3 kushte. Së pari, kë funksion duhet të jetë i përcaktuar në pikën x bares me A, pra duhet të ekzistoj vlera e funksionit në pikën A. Së dyti, duhet të ekzistoj limiti kur x i shkon në pikën A i funksionit fx më falni, dhe së treti, ky limit duhet të jetë i barabart, pra limiti kur x i shkon në A i funksionit fx, duhet të jetë i barabart me vlerën e funksionit në pikën A. Ne na jepet funksioni y bares me x në katror, minus x, minus 2, për mbi 2x minus 4, për x të ndryshme nga 2-shi, dhe na jepet i barabart me m plus 5, për x të barabart për x në bares me 2. Të tregojmë, të gjejmë pra vlerën e mës, që ky funksion të jetë i vazhdueshëm në pikën x bares me 2. Që ky funksion të jetë i vazhdueshëm, ai duhet të plotësojë të treja këto kushte. Së pari, funksioni duhet të jetë i përcaktuar në pikën x bares me 2, pra duhet të ekzistojë f-ja e 2-shit. Dhe sa është f-ja e 2-shit në funksionin tonë? Për x i bares me 2, vlera e funksionit është m plus 5. Shohim kushtin e dytë. Duhet të ekzistoj limiti kur x i shkon në 2 i funksionit tonë, që është x në katror, minus x, minus 2, për mbi 2x, minus 4. Pra bëhet fjalë për vlerat i x-it kur i afrohen 2-shit dhe nuk bëhen 2, pra jemi për x-et ndryshëm nga 2-shit. Pra ndaj funksionin e shënojmë të barabart me këtë shpreje. Atëherë, të gjejmë sa është ky limit. Po të zvendësojmë x-in bares me 2, do kishim 2 në katror, minus 2, minus 2 që bëjnë 0. Dhe poshtë do kishim 0, pra kemi formën e pacaktuar 0 mbi 0. Për këtë, për të gjetur limitin, në fillimisht duhet të thjeshtojmë funksionin. Bëjmë dhe një faktorizim të mundshëm. Në qoftë se kemi një trinom të fuqisë të dytë, të formës ax në katror plus bx plus c, në qoftë se ne dim dy rënjë të tia, i faktorizohet si a që shumëzon x minus x1 her x minus x2, ku x1 dhe x2 janë dy rënjë. Në rastin ton, kemi x në katror minus x minus 2, e barazojmë atë me 0, gjejmë rënjët dhe shohim se si a i mund të faktorizohet. Atëherë, e zgjidhim këtë ekuacion me dallor, përcaktojmë a në kemi 1, b-ja minus 1, c-ja minus 2. Dallori është b në katror minus 4ac, pra do t'jetë minus 1 në katror, minus 4 her 1 her minus 2, dhe dallori del 1 minus me minus bëhet plus 8, pra dallori na del i barabart me 9. Me që se dallori është pozitiv, ekuacioni ka dy zgjidhje x1 dhe x2, që gjenden minus b plus minus rënja e dallorit për mbi 2a. Pra që janë, b-ja është minus 1, minus b-ja do jetë 1, plus minus rënja e 9-ës është 3, për mbi 2 her 1. Atëherë, 1 plus 3 bëjnë 4, 4 të dytat bëjnë 2. 1 minus 3 bëjnë minus 2, minus 2 të dytat bëjnë minus 1. Kështu që, shpreja jonë si do faktorizohet? Do faktorizohet si? A-ja është 1, koeficienti para x-in në katror, pra ndaj do kemi x minus rënjën e parë, pra x minus 2, që shumëzon x minus rënjën e dytë, x minus minus 1 do bëhet x plus 1. Pra këtu do kishim limiti kur x i shkon në 2 të funksionit x minus 2 për mbi x plus, që shumëzon më falni x plus 1, ndërsa në emërues faktorizojmë një 2-sh dhe kemi 2 që shumëzon x minus 2 në klapa. Ta gjejmë sa është ky limit. Thjeshtojmë x minus 2-shin me x minus 2-shin dhe na mbetet limiti kur x i shkon në 2 të x plus 1 për mbi 2. Duke zëmësuar x-in me 2 tani, gjejmë limitin dhe kemi 2 plus 1 të dytat dhe limitin a deli barabart me 3 të dytat. Dërsa kushti i tret kërkon që ky limit të jetë sa vlera e funksionit në pikën A. Pra limiti ynë, kur x i shkon në 2, i funksionit fx të jetë sa vlera e funksionit në pikën 2. Ne limitin a doli 3 të dytat. Bares, vlerën e funksionit e kemi m plus 5,
Duke zgjidhur këtë ekuacion, gjejmë vlerën e m-s që kërkohet. Atëherë kalojmë pesën në anën tjetër dhe m-ja na del e barabartë me 3 të dytat minus 5. Pesa me mrues 2 do shkruhet si 10 të dytat. Kështu që m-ja është 3 të dytat minus 10 të dytat, pra m-ja del e barabartë me minus 7 të dytat. Dhe themi që për këtë vlerë të m-s funksioni është i vazhdueshëm në pikën x bares me 2. Shohim një shembull tjetër. Në të njëjtën mënyrë, pra të tregojmë që funksioni, të gjejmë vlerën e m-s, pra që funksioni y bares me kosinus pi her x minus 1. Përmbi x minus 2 për x e të ndryshëm nga 2-shi dhe 2m minus 1 për x bares me 2, këtë jetë i vazhdueshëm në pikën x bares me 2. Tërë së pari, plotësohet kushti i parë apo jo? Duhet që funksionit jetë i përsektuar në pikën x bares me 2. Fën e 2-shit ne e kemi 2m minus 1. Së dyti, duhet të na ekzistojë limiti kur x i shkon në 2 i funksionit tonë. Për x e të ndryshme nga 2-shi, funksioni është kosinus pi her x minus 1 për mbi x minus 2. Atëherë, të gjejmë limitin. Fillimisht bëjmë një zëvendësim, zëvendësojmë x minus 2-shin me një ndryshore të re të. Dhe, me qënë se x minus 2-shi shkon në 0, t-ja do të, më falni, me qënë se x i shkon në 2, t-ja do shkoj në 2 minus 2, pra t-ja do shkoj në 0. Me qënë se këtu kemi një kosinus, të përpishemi që këtë ta kthejmë në një limit të njohur, në limit të formës, pra limiti kur x i shkon në 0, të 1 minus kosinus x, për mbi x në 4 orë, sepse këtë limit ne e dim që e kemi të barabartë me 1 të dytën. Atëherë, me qënë se x minus 2 në zëndësua me të, që këte x i deli barabart me 2 plus të. Duke zëndësuar x i me 2 plus të në funksion, do kishim kosinusi i pi, që shumëzon 2 plus të, minus 1, përmbi. Kjo del x minus 2, pra që është barabart me të. Bares, do kishim limiti, kur të ja shkon në 0, të kosinusit, shumëzoj me pi dhe do kishim 2pi plus pi her të për mbi të. Më fali, kemi dhe minus 1-shin për mbi të. Nga ana tjetër, kjo mesazh është e barabartë me limitin kur t-ja shkon në 0. Kosinusi i këndit 2pi plus alfa është i barabartë me kosinusin e alfës. Kështu që kjo del e barabartë me kosinusin e pi her tës minus 1 për mbi të. Shohim me sa është i barabart ky limit tani. Atëherë, bares me limitin kur t-ja shkon në 0, kosinus pi her të minus 1 për mbi të. Ne donim në të trajtën e njohur. Atëherë, për këtë mjafton të shumëzojmë dhe të pjesëtojmë, që ta sjellim në atë trajtë që e fshim. Pra, atëherë çfarë bëjmë? Së pari na duhet ky koeficienti në katror. Pra, sepse e kishim 1 minus cosinus x për mbi x në katror këndin. Kështu që ne faktorizojmë 1 minus 1 fillimisht dhe në klapa duhet të kemi 1 minus cosinus pi her të. Ndërsa poshtë duhet të kemi në 4 orë të njëjtë shprehje që kemi brenda kosinusit. Pra duhet të kemi pi her të në 4 orë. Meqense ne kemi vetëm një t, atëherë kemi pjestuar me një t, kështu që edhe po shumëzojmë me një t. Mirë po kemi pjestuar dhe me pi në 4 orë, kështu që shumëzojmë edhe me pi në 4 orë. Dhe në këtë mënyrë kemi rregulluar funksionin. Mirë po ky limit tani me se është i barabartë? Limit e prodhimit është prodhimi limiteve. Limiti kësaj shpreje është i barabart me 1 të dytën. E thamë pak më parë, pra është limiti njohur.
Ndërsa, kur t-ja shko në 0, i pi 4 her t-s do t'jet pi në 4 her 0, pra ky limit do jet 0. Atër limiti funksionit ton do jet 0 her 1 e 2-ta, që është i barabart me 0. Dhe kushti tret, që duhet të plotsoj funksioni që t'jet i vazhdueshëm, duhet që limiti t'jet sa vlera funksionit në pikën 2. Atër pra, duhet që limiti, kur x i shkon në 2 i funksionit fx, të jetë sa f-ja e dyshit. Limitin e na doli i barabart me 0. Bares, vlera e funksionit në pikën 2 është 2m minus 1. Duke zgjidhur këtë ekuacion, gjejmë m-n. Kalojmë minus 1 në anën tjetër dhe kemi 2m-ja bares me 1, pra nga rjedh m-ja bares me 1 të dytën. Kështu që themi pra, për vlerën e m-s bares me 1 e dyta, funksioni ynë është i vazhdueshëm në pikën x bares me 2.